Çmenduria më e madhe që e kam bërë për shkak xhelozisë ka qenë që partnerit ja kam vendos një GPS. Për një me e ke bo këtë punë? O, unë jam kom thonë edhe me një intervistë tjetër që unë jam GPS i vetë. Nuk më vynë me në gjithë asë një GPS tjetër. Ama ja ke në gjithë GPS-in, çka zbulove? Çka gjete? Nuk kisha dash me diskutu. Jo, mos diskuto, veç na trego. Çka gjete? Qëre, besoj që secili person, kur të don dikon, besoj që bën mas që ati njeri, edhe unë nështë nëse kom dash dikon kom bo diçka, po qaj GPS i ka qenë unë vetë personi, nuk ka pos një GPS të tillë që kom vnu. Ah, okej, do me thonë figurativisht e ke thonë. Unë menova që kush del me ty, GPS-in n'dorë edhe. Nuk më duhet se jam këgja një farë FBI vetë. Okej, faleminderit shumë. Pash çka ke zbulu, po s'po më kallzon. Edhe do deklarata tjera. I ke dy kongë ti. Njona, a më ke thonë. Unë e kom shumë kongë. Po prit se unë veç dy po t'i ah, përmendi. Edhe tjetra rrena. Po. Tash për me i lidhë këto të dyjat. Çka rrejnë djemt mas shumë ti, që detyrojnë me thonë, a më ke thonë. A më ke thonë që s'kom me t'lonë. Që kjo është rrena ma e madhe? Po, a din, djemt thujnë që s'kena me t'lonë kore, dojna mas shumë t'i mbut, amo këto janë rrena, që s'kanë me na lonë kurrë, ose s'kena me i lonë. Qëto janë rrenat e djemve mas shumë, të rrenë që na dojnë kësha, nëse se jo të gjithë. Po, zakonisht femrat ankohen për gënjeshtrat meshkujve që kishe po na dojnë e nuk po na epin a dashnin që na e lypëm. Po, besoj që kur të gjenë atë taman atë personin që ta plotëson zemrën, din me t'i jep krejt që ato, kështu që konga ka njerë bëhet veç për qef. Veç për qef. Okej, mirë. Edhe një dy deklarata tjera. Unë e mbaj fen sa të muj. E jo si do këngëtar që kishe falën e i tradhtojnë gratë. Për ka e ke pas fjalën? Ka qenë një deklarat që kom bo në një emision tjetër, ku kom pjesa te feja. Edhe jam pse ti po veshësh shkurt, qelt ose diçka të tillë. Mendoj që une si butrin e moj fen me atë sa mundem. Une. Edhe të tjerë ko që përveç i tradhtojnë gratë, alkoholin nuk e nalin, në thujnë që nuk pin, falen, ka këngëtar. Ka këngëtar të tillë? Po. E pse u merr që ti me ta? Se më gjykojshin.